Dankeschön. Herr Bundeskanzler, Sie haben betont, Zoti Kancelar, ju theksuat që shtetet e Ballkanit perëndimor e mbështesin edhe politikën e sanksioneve të Bashkimit Evropian. Ka një vend që nuk e bën këtë që është Serbia. Serbia tani mori edhe një sistem të mbrojtjes raketore kineze. Cilat janë pasojat për këtë? Sepse Serbia konsiderohet që është avancuar në këto bisedime të antarësimit. Dhe shtetet e tjera të Ballkanit perëndimor duhet presin që të ngadalësohet politika me që Serbia nuk i përmbahet sanksioneve dhe për kryeministrin, cili është ndikimi i shteteve të treta në Ballkanin Perëndimor. Do doja të dija me dëshëri nëse mund të më thoni që për mendimin tuaj ndikimi i shteteve si Kina, Rusia, shtetet arabe a është rritur apo është një ndikim konstant, që kanë mbetur konstant? Unterschiedlich bewerten. Trotz allem ist ja festzuhalten, dass alle Länder, dass wir von allen eine Verurteilung der russischen Aggression gesehen haben und dass sich auch in den internationalen Strukturen, zum Beispiel im Fan. Gjithë ne kemi parë një dënim të agresimit rus nga të gjitha vendet, mund të shikosh gjërat shumë ndryshe, megjithatë ne kemi parë një dënim të agresimit të agresionit rus. Për sa i përket aktorëve apo palve të treta me ndikim në Ballkanin Perëndimor, unë do të thosha që nuk janë njësoj dhe nuk duhet kemi shqetësime nga ndikimi i vendeve të treta në të njëjtën mënyrë. Sigurisht që ndikimi i Rusisë në rajonin ton përbën një problem, për më tepër në kushtet e sotme, çka e bën shumë më të nevojshme aktivizimin më intensiv të Bashkimit Evropian dhe përpjekjen nga ne Bashkimit Evropian për t'i afruar shumë më pranë të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor pa përjashtim, ndërkohë që Kina është një vend i cili ka synimin e vetë të deklaruar në të gjithë Europën, më sakt ish Europën lindore, ka dhe një format special të Kinës të quajtur formati 17+1, me të gjitha vendet ish komuniste, që është një projekt investimesh. Shqipëria nuk ka në një marrëdhënie të posaçme as me njërën, as me tjetërën, dhe niveli investimeve të Rusisë në Shqipëri është zero, a i Kinës është minimal dhe i papërfillshëm krahasuar me të gjitha vendet e tjera, ndërsa për sa i përket Turqisë, Turqia nuk është një aktor i tretë, Turqia është një partner strategjik i Shqipërisë dhe në këndvështrimin tim Turqia është një valvul shumë e rëndësishme sigurie për gjithë Europën. Ndërsa me vendet e Egjiptit ne kemi marrëdhënie miqësore prej shumë vitesh, i kultivojmë ato. Nuk kemi asnjë arsye të shohim tek ato vende asgjë tjetër përveç se miqve, dhe sigurisht janë të mirëpritur në Shqipëri për të bërë investimet e tyre, por dua të them që prezenca e tyre në vendin tonë dhe në përgjithësi është shumë më e ulët në aspektin e investimeve se sa çfarë nganjëherë stërzmadhohet në për artikuje, në për vëzhgime sensacionale të medjes.